What a nice and beautiful bitch day. Okay. Tani seriozisht e kam, daddy, or I'm gonna call the manager. Për sot, ne do të luajmë Destroy a Bridge. Destroy a bridge. Yep, që jo është, that's the purpose of the game, to destroy a bridge. 5M. What do you mean 5M? What? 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 Okay, më fani për atë shumë, ishte shumë cringe, bro, ishte shumë cringe! Por hey, sot ne do luajmë Destroy a Bridge, e bërë nga Surface Universal, no, Universal, Universe, Multiverse, Giga. Ai, bro, po, pa bo shumë si llafazania, po llafazania klasës, merrni një gjë me hangër, një gjë me pi, merrni grosht e kalme në frigorifer që ju kanë që e ka lënë pa dashje mami, merrni mish, merrni kokoshka, merrni patatina, merrni çokollata, merrni grosh, merrni patate, merrni makarona, çdo gjë që të keni, edhe jesikun hajeni, nëse keni që me hangër ushqim, merrni dhe jesikun, por pa bo shumë si llafazani, po llafazania e klasës që e keni në klasë, le të futemi në këtë lojë, normal, se në lojë do futemi jo, bro. Tung, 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 tung. Okej, më falni, isha thjesht tu parë. Thjesht isha duke parë ato, bro. Ah, isha duke këndur këngën e lojës. Wow, la që ka shumë e bukur, por gjithsesi, bro, kjo është loja. Okej, kështu që këtë lojë tani e kam luajtur edhe ke për të shkatru këto dy urat. Edhe po, kjo, this is the purpose of the game, thjesht me shkatru urat. Edhe une, okej, kështu që une që kam probleme me kontrollu nervat, nëse keni kështu, nëse bëheni me nerva shumë lehtë, luani këtë lojën, që nëse keni këtë ndjenjë që doni më shkatru çdo gjë që ke përpara te, luaj këtë lojën, bro. Yeah, this is literally the anger issues game. Okay, bro. Thjesht le të shkatrojmë atë. Okay. Për pak rash, a di sa bukur. Oh bro, oh bro, sa laggy. Oh my gosh, e kam shumë laggy iPadin. Oh my gosh. Oh my god. Oh my gosh, oh bro, iPadi im. Oh, shive, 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 shive. Oh my gosh, oh bro, sa laggy. Bro, iPadi tim do më nreqe, bro. iPadi im do në terapi për zotin, oh bro. No, my iPad is not good. My iPad is literally almost dying. These are the final moments with my iPad. Okay. Oh, are we serious? Laser, come speed jump. Oh bro. Oh bro. Bro. Si kjo duket si gravity coil? Po t'jep ka edhe shpejtësi, edhe boka me kërcy, me qu jashtë Milky Way, oh bro. No freaking way. Okay. Thjesht të prishim atë. Okay. Kështu që dhe e prishim, kjo është ana e parë, pastaj do shkojmë deri në fund asaj, edhe pastaj do e prishim pishinën. Okej, bro, kjo do jetë një kohë e gjatë, okej? Alright, kështu që më në fund e prishëm pjesën e parë. Oh bro, okej, kamët janë të e marrë, kështu që do prishim edhe kamët. Edhe po, thjesht do prishim edhe kamët. Ashtu, good boy. Okej. Ashtu, prishi kamët, prishi kam, prishi kam, prishi kam. Ashtu, gjali mirë, bonu gjali mirë. Ashtu, bro, po si dreqin ashtu? Oh my gosh, okay, do të një prish kamën tjetër. Break the other leg. Break it! Break it! Break it! Break it now! Yeah. Oh, muzikë romantike. Eri muzika romantike. Okay, bro. Më fani. Prishe të mu, yeah! I'm gonna fling him. Ah, do bëjmë të një që është të pjesë, në fare. Edhe të shohim që të ndodhe. Oh my God. Oh! E pashtu pri. Alright, se di që ndodhi. Për oh my gosh, e pashtu prish. Pri, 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 pri. Alright. Oh, isha prishën, isha. Prishu, prishu. Oh. Oh my gosh, pash do pjesëtura. Oh my fucking gosh. I'm gonna be so happy. I am so happy with you, Gamer Boy. Oh my gosh. Oh my gosh. Okay, let's go. Let's go. Alright, bro. Që kjo lojë që ka e mirë, bro, me muzikën, bro. Jo rekomandoj që ta luani këtë lojën. By the way, nëse ja harrut emrin e lojës, sepse jeni keni Alzheimer, emri i lojës është Destroy a Bridge. Mani shënim nëse për ju që harroni shumë lehtë, mani shënim, okay? Moni good boy apo good girl, edhe mos e harroni. Mani shënim. Okay, dhe kështu edhe këtu. Oh! Alright. Okay. Oh, bro, që kjo do jetë një kohë shumë e gjatë, kështu që dhe e bëj këtë video krejt derisa t'je pishina e prishme komplet. Okay, kështu që, oh my gosh! E shkatru a këturën fare, bro, shive që e bona. I obliterated the bridge completely! Oh my fucking gosh, this is unbelievable. Oh my God. Okay. No way, skibidi toilet. Oh my God, bro, që është e? Oh my God! This is unbelievable! What the fuck, bro? Oh my God. Oh, daddy! Okay, bro, që ishte shumë keq. Oh, makina William Afton! William Afton! No, what did you do? Oh. Bro, I ain't even there. Okay. Nuk e japi makinës. Okay, do vjedhi makinën e William Afton. Okay, do vjedhi makinën e William Afton. Yeah, he doesn't deserve a car. Destroy his car. Yeah. Prisha makinën. Alright, okay. Oh my God. Jo, që në të imagjino ju jeni në makinë me familjen tuaj, edhe thjesht shkoni përmes në këturën. Edhe ndërkohë ju shihni që kjo ura është e shkatrume nga një djalosh 11 vjeçar që ka truni masjak i Virikus, edhe e ka emrin Enedio apo Gamer Boy. Yep. Kështu që edhe ai vendosi që të shkatrote këtë gjë, edhe pastaj të thote, "Oh, qa ditë e bukur." Okej, më falni për atë dhe that was crazy. Okej, kështu që viktima ime e dytë është kjo ura. Okej. Wait, si e ka emrin, se më duket këtu janë emra. Generate Tower Bridge. Okej, Tower Bridge. Ajo Suspension Bridge që ka kjo që e prisha. Okay, now it's for your time to be destroyed to millions of pieces and to ashes. Okay. Oh, bro, pse janë unbreakable? Oh. I prisha litar, okay. Okay, ashtu, good boy, boy. Prishi, prishi edhe ma shumë, edhe ma shumë, edhe ma shumë, edhe ma shumë. Nuk më trembe shumë, okay. Prishe, good boy. Prishe, good boy. Edhe kaq. Okay, kemi prap, kemi prap. We still have, bro. Come on, bro. We still have shit to do. Prish, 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 hit! Oh my gosh! Tani ka fillu. Oh, sot na ruj. Oh, bro, që kjo. Oh, i tërheq ka pjesën, i qu të voidi. Oh my gosh, and that is scary. That is the scariest thing I've ever seen. Okay, po, falni, thjesht e kam kështu si talent të vogël që më fol British. British. Oh, I'm British. I drink tea with poo. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh, trema. Oh, bro, po, kishte të më kap një arrest kardiak. Oh, bro, trema. Oh. My soul almost left my body in shock. Okay. My gosh, oh, ku kam I am the righteous king that conquers all the galaxies, all the multiverses, all the universe. And I am Gamer Boy. Okay, bro. Më falni për atë, të lutem. Më falni, jam shumë cringe. Jap e dini. Edhe jam shumë cringe, më falni. Më falni, po që qetësoni pak, mos. Që qetësoni pak, hani pak grosht të kalmi. Ok, më falni edhe për atë. Edhe tani le të hedhim këtë bombë nukleare, okay. Oh, bomba nukleare është duke rënë. Oh my gosh. Oh mos, oh mos. Oh mos, oh mos, unë jam duke rënë. Oh mos, unë jam duke rënë. Okay. Ashtu. Oh, mami. Oh, daddy. Oh my gosh. Oh, destroy it. Destroy it to millions of pieces till it breaks down. Oh my gosh. Oh, sa laggy, oh, sa laggy, oh, sa laggy. Okay. Chill. Chill, oh, bro. I kam shumë lag. Oh my gosh, I'm lagging so much. I am lagging so much. Se bro, kur bëj shumë lag, fillo telefoni mbot iPad i restart koto, bro, se di jo, bro, thjesht automatikisht mbot iPad i restart. Restart, o bro, në disa keq që është, shumë keq, o bro. Imagjino, bro, që në goca, ju fansat e mi, imagjino me jetu jetën time, o bro. Ju lutem mos dëshironi që të keni jetën time, o bro, se jeta ime është ferr. It's a living hell, dude. Don't you dare wish that you could live my life. It's a living hell, okay? Bomba nukleare! Oh no! Oh, bomba nukleare! Oh, shpirti mami, pse bravo! Oh! Oh my gosh! Oh my gosh! Oh bro, harrova se kjo loja kishte fizika, bro. Harrova që Roblox ishte lojë me fizik. Harrova që kjo lojë që Roblox ishte lojë edhe me gravitet. Okay. Oh my gosh! Oh bro, so realistike. Oh bro. It is really realistic of how it was made. Oh, pas ka gjan poshtë që kjo pjesa, bro. Oh, hell no. Okay. Na, bro, me qenë unë të që ky veni që tu, unë shifeni që e goca, një gjam, që unë më duket. Okej, okay, bro, shikoni, shifeni. Unë me qenë tu sipër, do kem shumë frikë, bro, do më kape në arrest kardiako, bro, se shife, kam këtë frikën që thirret akrofobia, pra që është frika që i ke frikë prej lartësive të nalta, edhe unë e kam qatë fobia, dhe fobia, ashtu është, fobia thirret. Edhe po, kaq. Thjesht kaq, s'ka mua si gjatë tjetër me ju thanë. Oh, që ky. Se drejtë në. Why did I have to fall? Did I have to fall? Oh my gosh. Oh my gosh, është të thy. Oh. No fucking way. No fucking way. It's literally broken. It's supposed to break in half. Oh my gosh. Oh bro, qa është të ndodh? What is happening? No. Është supozu që të prishet, oh bro. Është supozu që të prishet ashtu. Jo. Oh! E tani do prishet. Now it's gonna break. Oh my gosh. Oh my gosh, oh my gosh, now it's good. Now, tani është mirë. Oh, që ki dresh laggy. Why am I lagging so much? I can't be lagging. Okay, bro. Oh, që kjo pjesë e rrugës, oh bro. Okay, dhe e prishi gjithë këtë urën, oh bro, se do jetë një kohë shumë më në fund. E shkatrova gjithë këtë urën, më në fund, oh bro. I kam shkatruar të dy këto urat, më në fund. Por, yep, gjithsesi, jo bro, kaq ishte kjo video për sot. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, bëni like dhe subscribe. Edhe shpresoj që të keni hëngër groshën, gjërëshën. Ok, edhe ok, por që ishte kaq. Por nëse ju ka pëlqyer video, ja bëni like dhe subscribe. Edhe po, thjesht bëni like dhe subscribe sepse jemi shumë afër 100 subave. Nëse jeni ai viewers që hala s'ke bë subscribe apo like, tani bëni shpejt, edhe like edhe subscribe, ok, se jam në murat të tuja, ok? Timi vogël. Po hej, ju shoh tek një video tjetër. Edhe, po, thjesht ju shoh tek një video tjetër.